Në faktën e do të lidhemi me një me Lorin të cilës i uro mëngjes të mirë. Mirë mëngjes Ariola, mirë mëngjes të gjithë teleshikuesve edhe për këtë ditë të premte. Do të njësi me një herë me një lajmë të për të këndëshëm, si që është ardhja në jetë e një bebeje. E kujtë mojë? Komentatori i mjërë njërë i futbolit, Dritan Shakoja, ka njoftuar ditën e djeshme me antë një postimi në Instagram se është bërgjysh është bërë gjysh dhe në mos gaboja kishin vë në emrin, më ndimon lori... Greg. Greg. Greg, uh, Greg, Franklin, Shako Hoxha. Shako Hoxha. Uh, urimet më të mira për Shakon uh, dhe për këtë uh, bekim, fakt që vjenë në familje, kur vjenë një bebë, është ta mamë si një bekim, Edhe gëzova shumë se pashën fakt në Instagramin tim lajmin edhe merdi shumë mirë që uh, kanë arritur dhe më thënë të kenë këtë moment ka të bukur në familjen e tyre. Disa nga fjallët e bukura që ka postuar pikërish dritan shakoqa për njipin e ti, ka ishën mandriqo jetën Greg Frankli Shakohoxha. Edhe ne urojmë bebit jetë të gjatë të lumë, të urpran mamit edhe babit, edhe sigurisht pranë edhe të gjithë njerës të dashur për shiktu edhe gjyshrit që janë ka të dashur për niprit dhe për mbesat. Nuk e di ti, Lori, qa raporti ke patur me gjyshrit dhe tu? Unë kam një raport shumë të lidhur me gjyshrit e mi, sepse jetoj me gjyshrit, edhe kam një mardhënje shumë, shumë të ngrote edhe të dashur, edhe i përshëndes tani, se po më ndjekin. Këm bethet një lajmë fantastik, ndërsa lezojmë dhe lajmin e radhës. Uh, lajmi i dytë është po ashtu një lajmi gëzueshëm, uh, një dasëm vi po në aflojë dhe bëhet fjalë pikërish për dasmën e Armina me Vlani dhe Shkëllzen Berishës. Vetë Armina ka rëfyër detajet e reja nga dasëma që pritet të zhvillojët në fund të këti muaj. Muajin në shtator e zgjodhëm për të bërë dasmën sepse nga përqen vjeshta, thotë Armina. Nuk e kemi planifikuar dasmën për të pritur një fëmi, por gjithmon kam dashur të kem dasmën për para fëmijës dhe dua të shioj. Vjerim, Sali Berisha është gjithmonë për dhe ka që në regull me datën e dasmës. Menuja e dasmës do të jetë tradicionale. Në dasmë do të ketë tëftuar më pak se 300 persona, për disa detajet të dasmës më kanë dimuar dhe kunata, motra e shkëllzenit me të cilën ka mardhënje fantastike, shprejet Armina. Do të shohim me siguri hapas ha, hapis e qëfar do të dodhë me këtë dasëm, që shumë kushe ka konsideruar madhe edhe si dasma e vitit. E mbyllëm edhe për sot edhe për këtë javë uh, ariola, le të shihemi javës tjetër me lajme të reja nga showbizi. Shihemi të hënën së bashku, ndërsa me ju, publik i dashur, do të shiem vetëm pasit të ndjekim uh, pikërish ciglën e sekreteve të gatimi.